Unë votohem në listë të hapur kësaj radhe dhe shpresoj të kem mbështetjen tuaj. Për çështjen e farmacistëve është një çështje që unë e kam ndjekur shumë dhe kam folur shumë, sepse lidhet edhe me profesionet e lira, që kam fituar dhe në Gjykatën Kushtetuese një betejë. E di dhe faleminderit, se kam bashkëshortin që ka përfituar. Edhe shumë të tjerë, dhe unë shpresoj që të kem mbështetjen e farmacistëve. Unë do përpiqem që t'i kontaktoj, se ka një urdhër farmacistëve dhe do përpiqem që t'i kontaktoj, po unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë dhe shpresoj që të më mbështesni. Faleminderit. Si quheni? Unë Amelda. Amelda, po. Dhe faleminderit edhe për gjithë përpjekjen që keni bërë për profesionet e lira. Dhe do vazhdoj dhe ta bëj. Shumë faleminderit, sinqerisht e kemi vlerësuar pa masë. Kështu që shpresojmë ta Të reflektohet. Po. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve, suksese. Faleminderit, gjithë mirat. Përshëndetje, punë të mbarë, si jeni? Jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Si keni qenë? Mirë, pa ju bezdisur. Unë jam duke takuar këto bizneset e kësaj rrugës këtu për të kërkuar mbështetje për 11 majin. Unë votohem në listë hapur, drejt për drejt kësaj radhe dhe shpresoj të kem mbështetjen tuaj. Jam e treta nga fundi. Po ja u lë dhe këtë, dyqani është i juaj apo me qera? Joni, se me qera s'ja S'ja del. E vështirë është, e vështirë. T'ju shkoj mbarë, gjithë të mirat, respekte. Faleminderit juve. Si kaluat ju mirë? Me bukur sa. Shpresoj të kem mbështetjen tuaj për 11 maj. Unë votohem drejt për drejt, se jam në listë të hapur. Thjesht për ta lënë. Është nipi? Po. Është dhe java pushimit. Po, suksese. Faleminderit. Pa ju bezdis, vetëm të përshëndes se keni njerëz. Jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Unë shpresoj të kem mbështetjen tuaj. Votohem drejt për drejt kësaj radhe. Po, patjetër. Gjithë të mirat. Në Tiranë votoni? Në Tiranë. Shumë. Gjithë të mirat, punë të mbarë. Mirupafshim. I keni qenë mirë? Pa ju bezdis, se ndoshta keni punët tuaja. Me 11 maj unë votohem drejt për drejt, sepse jam në listë hapur dhe shpresoj të kem mbështetjen tuaj. Ju në Tiranë votoni? Në Tiranë, po. Vota kësaj radhe është edhe për koalicionin, po ti mund të votosh edhe drejt për drejt kandidatin dhe shpresoj që të më mbështesni. Po, besoj. Këtu banoni tek Pesa? Po. Gjithë të mirat, punë të mbarë. Faleminderit. Unë shpresoj të kemi mbështetjen tuaj për 11 majin. Unë jam Jorida Tabaku edhe votohem drejt për drejt kësaj radhe. Unë votohem drejt për drejt në listë hapur edhe jam duke kërkuar mbështetjen e kujdo. Ti je studente? Student. Çfarë studion? Jam master për Finance Bank. Oh, ti që ke ekonomiku ja? Te publiku? Te bujqësori. Pas ka dhe shkollën pak larg. Bravo që punon. Mban veten. Si quhesh? Artiola. Artiola, kënaqësi. Gjithë të mirat, mirupafshim. Shumë faleminderit, punë të mbarë. Mirupafshim. Motra mirë, gjithë mirë. Mirë, mirë. Të fala. Pafshim. Do fitojmë se s'bën. Faleminderit, gjithë mirë. Drejt në këto zgjedhje, jam në listë hapur, jam e treta nga fundi, se është me alfabet, dhe për farmacistët unë kam bërë një betejë shumë të rëndësishme në Gjykatë Kushtetuese për profesionet e lira dhe shpresoj që të kem mbështetjen tuaj. Dhe ne kemi ndryshime. Patjetër. Si quhesh? Gëzohem. Gjithë të mirat, mirupafshim. Erida. Po. Qa jetu blej, ilaçe? Edhe një atë, po kam kenë, kam jam ftohë i. Pse? Po nuk e di. Me gjithë këto shira. Nuk e di që kam... Po, të shkume? Unë kam njoft Nori Fatmire, babën, kam po, njoft po, po, po. Kam nejtë në Berat. Ke po, Berat, pas edhe Lushnje? Lushnje kam nejtë. Ka qenë Savër, po. Gocën e tezës, me Nori Vej po, Plecat e në. Po, po. Po këta ishin në shumë të, sidomos e gruja. E vërtet. Bnaqo, bashkë, se këta tjerë. Taçi. Taçi. E vërtet. Ja, zakonisht, po ti je ma mirë se tonë se ke edukat qytetare. Të them si Faleminderit shumë. Po, mos si se ke foli drejt, po nuk është edhe kështu bëhet si të them. Nuk je ego. Po, unë besoj që do e kem mbështetjen tate, pra. Unë thash të shi, po ti je njeri shumë, shumë mirë. Të falenderoj, gjithë të mirat, mirupafshim. Dhe jam duke kërkuar mbështetje kujdo biznesit, sidomos biznesit vogël, me qenë se kam folur gjatë kësaj kohe për biznesin e vogël. Dhe shpresoj të kem mbështetjen tuaj. Po, patjetër. Shumë faleminderit, gjithë të mirat. Faleminderit, faleminderit. Mirupafshim. Të hapur. Unë nuk e di ku do votoj, se shumë Pjetër Bulli ku votonin, është Është prishur. Edhe do konsultojmë ku Po, do votojmë. do ta gjejmë Një qendër, po, do ta gjejmë patjetër. Gjithë të mirat, mirupafshim. Faleminderit. Kjo është prishur shkolla Pjetër Budi dhe nuk e dim ku do votojmë, thotë, se ka lëvizur. Si e keni emrin? Flutra. Flutra. Gëzohem. Unë e kam Flutra e Fatmir, po vetëm i gjë do të Po, kesh më parasysh. thuaj. Po të gënjeva, E pas kanë zemër. e kam kunat. Po. Të betohem, po ta them kështu me shpirt. Kam hullur në 90-91 kam qenë ushtarak dhe kam hullur për këtë. Ja, le të flasë kjo. Më ka thënë plaku, ha, bir, i kam thënë plakut, burrësh, që ndrova gjellën. Duke qenë tash i mosha, koha, Gjitha, po. që kanë qenë gjitha, se tash je vetë familjar. Po. 9 muaj s'më ka ardhur në shtëpi, po e thyva, edhe jam vazhdimisht. Ne herë shkoj, ne herë shkoj, po. Ja, kësaj radhe shko për mu. Të betohem. Më voto drejt për drejt. Po do më thuj çfarë numri, sa unë. Shife, e treta nga fundi, Jorida Po Tabaku. ke një shire, ke PD. Ke kolona parë, Kolona e parë, e PD-s, PD-s, Po, e treta nga fundi është pa numra. Po s'është me grup, me Jo, grup jo. me PD-s. Me Partia Demokratike, Po, pra. ke njëshi aty. Se s'ja prish se unë. Mos ja prish, ja do të marri kjo, do të çoj kjo përpara. Hajde, gjithë mirat, faleminderit. Bashkënaqësi. Mirupafshim. Faleminderit.